Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë, Enea Karakaçi, bëri të ditur se është shpallur fituesi për ndërtimin e aksit rrugor Milot-Baldren. Ai e cilsoi këtë aks si mjaft të rëndësishëm, pasi është pjesë e korridorit Adriatiko-Jonian dhe shërben si ndërlidhje e veriut me pjesët e tjera të Shqipërisë. Sipas ministrit, kjo është një rrugë shumë e pritur nga banorët e qarqeve të Shkodrës, Lezhës dhe të tjerëve, e cila do të ndikojë në lehtësimin e trafikut në këto zona. Karakaçi u shpreh se procedura për shpalljen e fituesit nuk ka qenë e lehtë për shkak të disa tentativave të mëparshme të pasukseshme, por theksoi se me përkushtim dhe profesionalizim është arritur finalizimi i saj. Kam kënaqësinë të informoj që ditën e sotme kemi shpallur fituesin e rrugës Milot-Baldren. Ky është një aks mjaft i rëndësishëm, pjesë e korridorit Adriatiko-Jonian dhe që shërben për ndërlidhjen e veriut të Shqipërisë me pjesët e tjera të Shqipërisë. Kjo është një rrugë e shumë pritur nga banorët e qarkut Shkodër dhe Lezhë dhe që kryen lehtësimin e trafikut në këtë zona. Procedura ka qenë jo e lehtë, pasi ka patur disa tentativa të mëparshme, të cilat kanë rezultuar jo të suksesshme. Megjithatë, me përkushtim dhe profesionalizëm, ja kemi dalë që ditën e sotme të kemi shpalljen e fituesit, e cila bën përfundimisht të mundur ndërtimin e kësaj vepre. Personalisht do angazhohem që fillimi i ndërtimit të kësaj rruge të kryhet sa më shpejt dhe të ndërtohet brenda afatit të përcaktuar në kontratë. Ndërtimi i kësaj rruge shkon natyrshëm me investimet që ka kryer dhe po planifikon të kryejë qeveria shqiptare në veriun e Shqipërisë. Vetëm pak ditë më parë, ne prezantuam nismën Porta e Alpeve, që është një nismë financimi 100 milion euro, e dedikuar për veriun e Shqipërisë dhe që e kthen këtë rajon në motor zhvillimit ekonomik dhe turistik të vendit. Së fundmi, ai nënvizoi se ky projekt është pjesë e investimeve strategjike të qeverisë shqiptare në veri, duke e lidhur atë edhe me iniciativën Porta e Alpeve, e cila sipas tij synon nxitjen e zhvillimit ekonomik dhe turistik të këtij rajoni.